Si duhet vepruar nëse humb dashuria në martesë? Është pyetje e gjerë, nuk kisha me dhonë përgjigje konkrete. Pse? Sepse çka nënkupton ti mas pari me fjalën dashuri? Nëse mendon që tanë jeta ka me të vlu zemra për gruan tane, edhe nuk ka me të zonë gjumi, edhe kur të shkon në punë ke me nejt tu tu shkru me ta. Askush nuk e ka këtë lloj dashurie. Mirëpo, nëse ju keni mirëkuptim, mirëkuptim mes vete, e keni iman, nuk keni e, stagfirullah, amoralitete, tradhtia njëri me tjetrin, keni fëmijë, jeni tu jetu një jetë normale, krejt qështu jemi tu jetu. Krejt, qështu është zaten edhe jeta. Nuk ka me mendu që tash sikurse në mujin e parë kur je martu ose kur kur je feju me atë tash gruan tane. Nuk është jeta qashtu. Prandaj nuk po du me dhon me thon për ju daju. Jo bes edhe me atë tjetrën mas një jave, mas një vjete, edhe me ta ki me pas qësi probleme. Prandaj, kqyre gruan tane, respektoje gruan tane, qajo është ma mirë për ty. Prandaj, mbani martesat, kujdesuni për martesën e juj. Nuk është martesa vetëm dashuri, por është edhe mëshirë. Allahu azze xhel e ka përmend që në Kur'an, thotë, Ka bon Zoti ka caktu martesën, pastaj ka lënë në martesë dashuri dhe rahmet, mëshirë. Domethënë, jeta martesore ka synime përtej vetëm thjesht një dashurie, domethënë emocionale, të verbër, ashtu qysh e kuptojnë disa të ri. Çdokush i ka ato momentet e veta ku ftofen pak raportet, ku nuk ka pale se sa ndjenja për bashkëshorten ose bashkëshortja, por për hir të Allahut azze ve xhel, pastaj fëmija, pastaj lidhjet që janë bërë mes dy familjeve, kanë jetu 5 vjet, 10 vjet, 20 bashkë, e kështu me radhë, çto duhet me na bë neve që me kuptu një jetë martesore më tepër se sa thjesht një dashuri, që thash mvaret ti qysh e kupton. Nëse je tu kalu mirë me një gru, ki mirëkuptim mes vete, të respekton, e respekton, t'i kryen obligimet, ja kryen obligimet. Elhamdulillah. Qashtu qysh po lyp ti, atëherë duhet me ndrru gratë çdo 6 muaj, çdo një vjet, me pas një 6-7 muaj dashni për ta, pastaj stabilizohet jeta dhe thotë s'po ndjej unë kurrgjë, po normal. Prandaj Zoti ka thënë me pas Dashni ka vendos edhe mëshirë që me pas pak rahmet njëri me tjetrin, mirëkuptim, e jo vetëm thjesht ato stilet aventureske të filmave të Hollywoodit e mos them edhe të Bollywoodit hala ma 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 interesant edhe ma fantazi. Nuk është jeta ashtu. Nuk është jeta ashtu. Allahu na përmirësoftë, Allahu na faltë.